tjeti. Do i themi dhe aspekteve financiare, sepse sigurisht kjo ka edhe një kosto nukretar, por dua që pyes zonë një shori, ju po e sheni pra gjendjen e kësaj proske që është degë e çokolicës, nëse nuk gaboj apo jo. Po kjo është çokolica vet. Është çokolica vet. Pra, kjo po e shohim që është një procesin në dukje, duket e vogël, por kjo pra shkaktoi dy viktima dhe bëri gjithë këto dëme. Në vlerësimin tuaj, si po e sheni gjendjen pra, ne po e shohim që këtu edhe rrjedha nuk është si duhet dhe si po e sheni krejt mënyrën se si është kanalizuar ujrat atmosferik, por qoftë edhe kanalizimet. Kjo çka shihet, që thonë në një shqim parë, edhe pse unë nuk e kam para vetes planin urban të komunës, edhe planin zhvillimor, por kjo çka po shihet, kjo është se është në pyetjen e ilaçit ose në vend banim i ndërtuar në mënyrë kaotike, pa ndonjë plan. Dhe normalisht ajo çka është më e keqja, buz lumit, buz pronit apo rrjedhës natyrore, ka ndërtime mbi 9 dhe të gjitha janë këto jashtë çfarë do dimensionimi, çfarë do kalkulimi, thjesht janë ndërtime të egra, të cilat normalisht kanë kontribuar shumë që ky prue, ose më mirë me i thonë, nëse mund ta krahasoj me thënien e Jakov Zozës e lumi i vdekur, këto projet e apo lumejt e vdekur kur ngjallën, dinë me qenë shumë të rrezikshme. Ose Jakov Zoza thotë, kur gjallët lumi i vdekur mirë të gjallët. Ky është problemi që nuk është vetëm i kësaj komune, fatkeqësisht në gjitha komunën e zona urbane ku kemi këso ndërtime kaotike, të pakontrolluara, edhe normalisht çdo ndërtim mbi dhe nën mbi lumin, afër lumit, buz lumit, do të gjitha janë këto faktor që ndikojnë që këta lumej një ditë na e kthejnë themi me të keq. Nën kryetar, kur i nxjerrim gjithë këto problematike, ju thatë